para se gjithash mendoj që në kohën në bashkëpunimit ton me Zikon vlen të theksohet kërkesa e tij që grupin Corona lezim bashk edhe Nusretin edhe kolegë tjerë me pas në program me themi zharin apo me muzikën të cilën e kena kultivu vetë. Pra nuk ka qenë e imponim apo kërkes e ti që të dalim nga vetë vetëja, edhe pse në atë kovish ka filluar të kërkohen edhe zharin tjera, pra muzikore, një muzikë cila ishte ma atraktive apo ma komerciale. Mendoj që kjo është shumë e rëndësishme, posaçërisht për atë kohë kur ne kemi pas mungesë të institucioneve tona dhe në përmjet pra, prezentimit dhe pranison në këto lloj temi programe, jo vetëm të Ziko Kompani, por edhe kompani tjera, kemi pas mundësi që të ndikojmë apo sa do ku do të mbajmë gjallë frymën e melosit popullor, ashtu si e kultivojmë veç ne. Kjo kompani ka qenë në kohën kur na është dashur më shumë ti, duke pas parasysh se televizionet atëherë nuk kanë funksionuar, televizioni jo, dihet kemi qenë të okupuar, prandaj ka qenë në momentin e duhur dhe mendoj se kanë kryer edhe këta një mision. Kur them një mision, të pas parasysh se te Ziko gjithmonë ka lip, ka kërkuat që na e kemi kultivuar në atë kohë dhe që edhe sot e kultivojmë, mirë po kërkesat nuk janë shumë të mëdha, tash sikur që kanë qenë përpara të këtij zhanri që ne kultivojmë, pra të muzikës mirëfillim. Po bashkëpunimet e para janë gjithmonë të vështira sepse kemi punë me njëri tjetrin, nuk kemi njoftu, nuk e njofim njeriun në atë kohë, edhe pse kanë qenë themi kushtimisht edhe kompenzimet shumë të vogla, po gjithmonë ke pas frikë, a do ta kesh mës pari, do ta mban fjalën dikush, apo sa është korrekt, çfarë vlerësimi ta bën ty, çfarë nderimi të bën, dhe mendoj që sa i përket kësaj jane, më thonë, bashkëpunimi jënë, edhe pse për herë të parë, edhe në vazhdimësi ka qenë shumë korrekt mes nesh dhe me Zikos. Bashkëpunimi i ynë me Zikon ka qenë gjithmonë i mirë. Kuptohet, ne kemi bashkëpunuar edhe me shumë produksione tjera. Mirë po, mas shumë ti kemi bashkëpunuar me njerëz që kanë qenë të sinqert, korrekt, edhe posaçërisht me ata njerëz që kanë kërku, pra atë që na e kultivojnë, që thash edhe ma herët, edhe që kanë qenë adhurues të kongës tonë dhe muzikës që kemi bo. Me Zikon, Ziko është shumë djali mirë. Shoshnia na ka mbet, si me shumë kolegë tjerë, mu për arsye të bashkëpunimit tonë korrekt dhe natyrisht që nuk kemi pas asnjë arsye që ai afërsi, ai raport kolegial shoqëror të prishet qoftë nga ana ynë, qoftë nga ana e Zikos, prandaj edhe sot e tutje ne jemi shokë të mirë, miq të mirë dhe shpeshherë ndodh që konsultohem edhe pse nuk jemi pjesëmarrës drejt për drejt në ndonjë aktivitet apo koncerti, shpeshherë ndodh që shihemi, konsultohemi për ndonjë rrisi apo për një element i cili mund të kontribuojë në zhvillimin më të mirë të ndonjë manifestimi të caktuar. Krejtë në regu, po jemi misë që sa kohë me ta, po endes këmë arrit me kuptu vetëm një shprej e tine. Kolega. Kolega. Shpo di, a di një familje e tine, a kënona ja, nuk e di veç, që 20-30 vjetë po bohën që gjithë kolegë, kolegë. Po ne kësha lutë, me në tregu dikush, a kënona ja, kur si këmë thoni, jo, po, se di. Kolega. Kolega sa, kolegë, kur i me isha dhe mësosh edhe ti me kënota, a më në bohëm kolegë.